me punë pa kalojmë ditën, sikur sot nuk jam mërzitën. Ditë bajramin e gurbet, si atje nuk ka lezet. O ditë bajramin e gurbet, si atje nuk ka lezet. E më sa bajrami falet, telefoni sot nuk nalet. Shtrohet sofra me shumë të mira, me baklave. Apo me jetaj? Me sa bajrami falet, e telefoni sot nuk nalet. Shtrohet sofra me shumë të mira, me baklave ëmbëlsira. Nuk e jo bashku bajramin me fal me fmi, robat rejana kem vesh, dikush t'jane, dikush t'jesh. E robat rejana kem vesh, dikush t'jane, dikush t'jesh. E me sa bajrami falet. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Shtë më thonë jo. Nëse ti ai person që kishe me thonë barkun e nonës këtë me mohu, atër mohoje dhe etapën e dytë. Atër ne po thojmë se pas disa viteve apo jeta mesatare e umetit pejgamberit Muhammed s.a.s. është 63. Dhe më thonë 63 vite, pejgamberi s.a.s. ka thonë persona cilët i mushin 63 vite. Nëse u thoni udhime gjata, duhet me u përshëndet apo me kërku halal, se ka mundësi vdes. Ka mundësi vdes. Andaj kjo jetë pas 63 viteve, shembull, apo ka njerëz që vdesin edhe më 3, ka njerëz që vdesin edhe më vonë. Ti thuhet se ti kime vdek, kime dalë me një etapë 3, në etapën e 3. Atëherë, nëse mohon këtë barkun e nonës, dhe ta mohon edhe këtë tjetër. Në këto ne bazohemi se Allahu Gjelle Gjelalu aq i mëshirshëm dhe premshirës ti aq të madhe e ka mbjell natyrshmëri
besimin apo ekzistencën e Zotit vetë në trupin e njerit. Dhe më thonë, vetë në trup na e kemi të sistemu ma asisoj që ekziston Zoti. Mundim thjesht me pyet se nëse nuk ekziston Zoti, atëherë nga na erdh kjo fjala Zot. Një diçka që nuk ekziston nuk ka dhe emër. Prandaj ata cilët apo kupton apo ateistët apo laicistët që mundohen me thonë se kjo bot është e rastësishme, atëherë ka pyetje të shumta pa zgjidhuna, pa përgjigje. Prej tyne ka Allahu xhaleshanu në surën Yasin, cilën e kënduam, ku tha: La shamsu yanbaghi an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Thot, as dielli nuk e zën honën, edhe as dita nuk e zën natën. Ju nuk e keni ide se nëse lexoni auton koha sotit djemt e rion të shkollut krejt. Shkenca vërteton se shumë precizitet të madh ka galaktika. Universi. Dhe më thonë, dielli nëse është 1 milimetër poshtë asaj orbite cilët, thot kishte me shkatru, kishte me djeg gjithë tokën. Po t'ishte 1 milimetër më nalt, kishte me bo akull gjithë tokën. Kjo të regon preciziteti i krijimit gjithësisë. Nuk është rastësi kjo, pa tjetër është një mbikëqyrës, apo kupton që e bjen natën, e shena erdhëm në përterë këtu dhe poshtë, u zdrit. Nuk mundet nata me zon ditën. Këtë Allah na ka thonë para 14 shekujve në Kur'an. Para tonë, shumë pyetje ateistat nuk kanë për t'i zgjedhur. Andaj njeriu thjesht, nëse nuk e beson Zotin, nëse nuk e beson ringjalljen, thjesht e ka mohuar natyrshmërinë e vet. Thjesht e ka mohuar natyrshmërinë e vet. Prandaj jeta e tretë është ajo jetë e berzahut, që njeriu pret një periudhë dhe kjo ka mundësi me kalu e 100.000 vite apo miliona vite. Këta persona pasi që kalojnë dunjon, presin berzahun. Kalojnë jetën e varrezave, cilën e shijojnë. Dikush për juve mundet me thonë se a ka ndonjë argument. A mund është pak kësmena thjeshtëzu se si ka mundësi me pas jetë në varreza? Apo si ka mundësi që njerëzit me jetu në varreza? Kushtohu në pakës. Dikush mundet me pyet se a ka mundësi na pyetje pak më të afërt logjike. Atëherë unë mundi m'ja ofru një shembull shumë të thjeshtë. Edhe pa dyshim këtë e thonë, me bindje të plot, se secili prej jush ka ndodhur ndonjëherë me pa ndonjë ëndër sikurse është për një me. Edhe momentin që zgjohet prej gjumit, fillon me ja shpjegu shokit tij apo dikujt tjetër familjarit tij. Atëherë, nëse ky i cili po e ndëgjon, mundet me ja mohu këtë ëndër, atë le ta mohon edhe etapën e tretë. Jetën varreza. Domthon ti e ke pa ëndrrën si realitet, kur je zgju, i thush kun pa çështu, thotë unë s'e besoj. Ata materialistat cilët besojnë në prekje apo në çështjet e dukshme, domethon këtë thojnë. Atëherë mundet me mohu ai thjesht natyrshmërinë e vet. Mundet me i mohu edhe ëndrat. Domethon ëndra është një argument logjik që njeriu apo kupton jeton jetën e varrezave. Ka edhe një jetë tjetër, patjetër. Për ndryshe, mundet me ma shpjegu dikush prej jush se çfarë kuptimi ka kjo botë. Nëse ne lindim, rritemi, shkollohemi, martohemi, shumohemi, na vjen preshnia, vdesim pa asgjë nuk marrëm me vete. Çfarë kuptimi ka kjo jetë? Apo në kohën e sodit që shumë njerëz ka të dëshpru që degenerimi është në kulminacion. Domethënë nuk respektohet prindri, nuk respektohet askush, as i madhi, as ai i cili ka pozit, as ai i cili e ka për me merita, tan mu respektu. Ai kur e sheh këtë tmerr, cili na ka kaplu neve si popull, atëherë çka pret? Kjo është ai frut i cili njeriu nuk e ka ushqy veten e tij me besim. Thjesht mundim me thonë se njeriu përbohet prej dy qenie. Trupi dhe shpirti. Kjo logjikisht mundet me kuptu çdo kush. Se trupi ushqehet me ujë, me bukë, me mish, me gjëra tjera, apo? Më tregoni me çka ushqehet shpirti. Nëse një person ka hëngër bukë, mish,
apo ka hangër e ka ushqy trupin si mish, atërës nuk e ka ushqy shpirtin e tij, cilin e bart me besim, atëra shpirti i tij është udek. Shpirti i tij është i varfër. Patjetër këto të dyja duhet me kon bashk. Ashtu si që ushqen trupin tonë me bukë dhe me ujë, patjetër duhet me ushqy edhe me besim. Atëherë nëse ti e ushqen shpirtin tonë me besim, atëherë nuk mundet me ndodhë në botë. Nuk mundet me ndodhë në botë ndonjë njeri që e mbyt vetën apo bën vetvrasje. S'ka mundësi. S'ka mundësi me ndodhë një gjë e tillë për shkak se jeta e tij është e komplikuar. Pas etapës tretë apo jetës së Barzahut, njerëzit cilët kanë me përjetu atëherë fillon etapa e katërt. Dhe etapa e katërt është e përhershme ashtu siç na ka përshkruar Allahu Gjelleshanu në Kur'an, dhe ajo etapë është e amshushme, është e përhershme. Ditën e gjykimit, Allahu Gjelleshanu do të shkatran këtë tokë, do të vjen kataklizma, apo shkatrimi i gjithësisë. Dhe këtë shkatrim do të përjetojnë vetëm njerëzit më të këqij në këtë botë ndonjëherë që kanë ekzistuar. Njerëzit më të këqij kanë me përjetu, domethënë kiametin, krisjen e qiellit, apo kupton, edhe ndamjen apo shkatrimin e këtë botës. Pas shkatrimit Allahu Gjelleshanu thot në Kur'an, thot ne këtë tokë, thot e ndruam me një tokë tjetër, dhe ajo toka tjetër do të jetë e bardhë dhe e rrafsht. Njerëzit do të dalin prej varezave, sikur se bin farën kur e hedh, ashtu siç del bima, thot ashtu do të ringjallen. Argument për këtë kemi edhe shkencor, edhe parimeve fetare. Argumentet parimeve fetare kemi shumë, që na ka lajmëruar Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se njeriu pasi të vdes, pas varrezave, pas banës kiametit, ka më ringjall. Argument shkencor, ata cilët e din dhe mundin me u lumtu se njeriu e ka nën korrizin e tij një kokër që ajo nuk vdes. I gjithë trupi do të kalbet përveç sa asaj kokre. Shkencëtarët e sotit kanë marrë dhe kanë kriju mjetet posaçme për me blu këtë kokë që për me mbyt. Pasi e kanë blu aq him, sa që kanë pa me mikroskopet e tyne, nuk po mbytet. Kjo është ai qipi, apo çdo njeri që e ka në fundin e korrizit ti, dhe momentin pe kësaj fare do të ringjallet ditën e gjykimit. Edhe ku të bëhet kjo ringjallje, ashtu si shpjegohet prej parimeve vetare që na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi Pastaj, pas etapës tretë, vjen kjo jetë cilën e shpjeguam që Allahu Gjelle Gjelaluhu ka përmend Kur'an se ka kompenzu kjo tokë me një tokë të bardhë. Dhe kjo tokë e bardhë, njerëzit kanë më ringjall edhe kanë me dalë para Allahu Gjelle Gjelaluhu. Atë njerëzit e turbu, Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk ka me qenë ma i dhru ma herët, afton se sa asaj dite, nuk ka me fillu gjykimi 50.000 vite. 50.000 vite njerëzit kanë me u bo bajat, kanë me u mërzit, kanë me fillu me shku të gjithë profetët. Me lut që ta lusin se njerëzit më të mirë kanë qenë profetët. Me lut profetët që me fillu Allahu Gjelle Gjelaluhu gjykimi.